Kur një nën biologjike heq dorën nga fëmiu i saj biologjik, vjen një familje strehuese që nuk ka asnjë lidhje gjaku me këtë fëmijë, edhe hap shtëpinë, edhe hap zemrën që ta bëj pjesë të familjes saj derisa të zgjidhë statusi i tij. Gjatë qëndrimit strehim familjar, këto nëna strehuese, këta prind strehues dhe fëmijët e tyre biologjik kujdesen me po të njëjtin përkushtim, mos themi 90% të rasteve dhe edhe më shumë se sa për fëmijët e tyre biologjik, për shtypjet e tyre kur i dërgojmë, sidomos familjet e para, kur bëhen rishtazi familje strehuese, 90% e tyre atë natë nuk bëjnë gjumë. E shikojnë gjatë gjithë kohës, ja numrojnë çdo frymarrje atij fëmijët sa qëndron familjen e tyre. Kështu që sido e sa do që të mundohemi me përshkru vlerën edhe rëndësinë e familjes strehuese, nuk mundemi me përmbledhje dhe nuk mundemi me elaboru me fjalë. Çfarë duhet të dini familjes strehuese në momentin kur vjen? Se si përzgjedhet familja strehuese. Po, çfarë duhet të dini Të familjes gjitha strehuese? familjet strehuese, të gjitha familjet që dëshirojnë të bëhen familje strehuese, duhet të lajmërohen në qendrën për punë sociale në komunën e tyre. Dhe aty marrin të gjitha informacionet e nevojshme se si të vazhdojnë me tutje. Duhet plotësohen disa kritere, sepse jo të gjitha familjet mund të bëhen familje strehuese. Duhet të kenë infrastrukturë, duhet të kenë hapësirë mjaftueshme në shtëpitë e tyre, nuk duhet të jenë të përndjekur penalisht. Duhet të merret pëlqimi të gjithë anëtarëve të familjes, fëmijëve biologjik dhe të gjithë atyre që janë në rrethin e ngushtë të asaj familje, në mënyrë që të sigurohet një ambient i përshtatshëm, i ngrohtë dhe mirëpritës për fëmijën i cili vendosën së rinë familjar. Fata përmendi më herët, jo domosdoshmërisht gjithë fëmijët janë të braktisur që vendosën së rinë familjar, janë fëmijë të neglizhuar, janë fëmijë të abuzuar, janë fëmijë të keq trajtuar, e që fatkeqësisht këtë numër në Kosovë ne e kemi në rritje. Sa është numri për momentin Kosovë? Numri i fëmijëve që vendosën së rinë familjar e kemi 50 deri në 60 brenda muajit, i cili ndryshon. Se ka fëmijë që dalin prej strehimit familjar dhe vijnë të ri, mirë po me këto rastet e fundit që po i shohim të gjithë vrasje dhe forma ndryshme të dhunës, të cilat veç po i shohim dhe po ballafaquhemi çdo ditë. Këta fëmijë vijnë në strehim familjar, edhe si fenomen, dhuna në shoqërinë tonë fatkeqësisht është në rritje dhe si e tillë, fëmijët kërkojnë rehabilitim edhe trajtim të posaçëm. A duhet të nënshkruajnë që duhet pranojnë edhe kur shkojnë me ju marrë fëmijët dhe nuk guxojnë të insistojnë për me i birësu? Po, familja strehuese nënshkruan një kontratë me qendrën për punë sociale dhe aty shpjegohen të gjitha detyrimet dhe obligimet, përgjegjësitë dhe detyrat e secilës palë. Familja strehuese duhet të kuptojë një gjë, që është përkohësisht në jetën e atij fëmijë.